Gjafa, ju si mendoni, na kanë ndihmuar dy evropianët për të patur këtë përgatitje të mirë si kundër pohoj dhe profesorëve për të qenë gati, apo Serbia është një historim vete dhe duhet analizuar ndryshe? Shikon, kur flasni për ekipin kombëtar, normalisht duke referuar dhe pyetjes që i bëre profesorët që ja jemi gati. Ne tashmë jemi në një status tjetër, nuk jemi më ajo skuadra që i shikojmë skuadrat kuna udhëtuese në nivel superior apo inferior. Ne jemi skuadrë pjesëmarrëse dy herë në Europian dhe normalisht nga këtu duhet ta nisim gjithmonë një edicion kualifikues. Kështu që nuk jemi inferior ndaj askujt, përjashto skuadrat elitare që janë pretendente për të fituar edicionet e rëndësishme, por që prap e luajmë me këtë do. Dhe unë besoj që sot, edhe pse jemi të barabartë në start, pjesa emocionale do ndikoj shumë. Nuk është ndeshje si gjithë të tjerat, është ndeshje që aspektin emocional do ta ketë. Sado që ti kemi futbollist profesionist që luajnë nivelet larta me ngarkesë psikologjike, me ngarkesë stadiumesh, sot rrezikon që në momente të caktuara stadiumi të ndikoj në aspektin e lojës, sepse ti kur ke përgatitur, nëse do të referohemi dhe lojës, mbase ne jemi mësuar që jemi një skuadër që presim, ja lejmë atë iniciativën kundërshtarit dhe ta kundërsulmojmë. Sot stadiumi këtë e ka të vështirë disi ta tolerojë sepse nuk kërkon vetëm fitore, kërkon që ti përballesh me kundërshtarin, përballesh me një kundërshtar që e ke më të lartë dozën emocionale se sa me një tjetër. Dhe unë besoj që në momentet caktuara, pikërisht kjo do ndikoj në stadium dhe tek lojtarët. Sado që të jenë të ftohtë, sado që të mundohen që të jenë profesionista. Nga informacionet që keni ju janë stërvitur që mos jenë kaq të përfshirë emocionalisht dhe mos kujtojnë të kaluarën, se ndoshta vërtet nuk duhet këtë asnjë lloj ndikimi në një sfidë si kjo. Patjetër që janë stërvitur, por është tjetër gjë të thuhet me fjalë që do të ketë momente të caktuara, ngarkesë nga stadiumi që ti të bësh dhe një pressing që kërkohet nga tifozeria dhe jo nga stafi teknik, dhe është tjetër gjë ta përjetosh në fustë, sepse unë ta jam të sigurt sot që edhe një diçka e thjesht, një rivënie anësore për ne apo një dy luftimi fituar nga ne. Do përkthehesh ndryshe. Stadiumi do të jetë entuziast, do të përkraj dhe janë disa momente adrenaline që ti nuk i përjeton dot duke t'i thënë tjetri me fjalë. Dhe lojtarët do t'i përjetojnë në fushë. Dhe aty pastaj ka të bëjë dhe aspekti individual dhe personaliteti i lojtarëve që të arrin ta menaxhojnë këtë pjesë. Kështu që besoj që nuk është ndeshje si gjithë tjera. Fakti Lirim që nuk do të kemi tifoz serb e lehtëson disi situaton këtu apo? Besoj që po.